Kujtesa erës ishte libri me 150 fotografi realizuar në faza të ndryshme të 50 viteve në periudhën dramatike të Shqipërisë. Ceremonia e provimit të këtij libri interesant u zhvillua në mjedisin e tragedit Rigel të përzierjes botuara në një libër nga Luka Turi. Fotot të marrë nga ky libër ishin ekspozuar në korridorit të tragedit Rigel të kompanisë Venturis Ferris dhe tërhoqën vëmendjen e pjesëmarrësve, sidomos fotot e realizuara nga eksodi masiv i shqiptarëve drejt Italisë në vitet 1991 në prag të shkatërrimit të shtetit të diktaturës, si dhe nga periudha dramatike e historisë sonë kombëtare në vitin 1997. Autori i librit pasi përshëndeti pjesëmarrësit në këtë promovim të veçantë, solli në kujtesë momentet dramatike të fiksuara në kujtesën e tij dhe në celuloidin e aparatit fotografik, si hyrjen në portin e barit të Anijes Vlora. Ai bëri me dije se ka filluar dokumentimin artistik që nga viti 1991, kur erdhi për herë të parë në Shqipëri dhe ka vijuar më pas me revoltën e piramidave. Comunque noi abbiamo fatto molto per l'ospitalità ai vostri giovani albanesi. Qysh ka viti 91 kur zbarkoi Anija, për cilën autori thotë që populli i barit është munduar që të bëjë ç'ishte mundur, edhe pse ishte e vështirë sepse 20.000 persona nuk është lehtë ti menaxhosh. Nga ajo ditë autori ka ardhur në Shqipëri dhe nga ajo ditë ka filluar të dokumentoj deri në revoltën e piramidave, si që njohim ne me imazhet e ti. Dhe tani, me një frekuencë për 15 ditësh, ai vazhdon të vi në Shqipëri dhe ka krijuar shumë miqësi. Io sono molto legato a questo paese. Në takim ka marrë pjesë kryetari i bashkisë së barit, Antonio Di Caro, i cili foli për afërsi gjeografike dhe raportet e afërta shpirtërore të krijuara mes popullsive të qytetit të Durrësit dhe atij të barit. Bari e Durazzo sono due città non molto lontane, distano meno di 200 km tra di loro. Bari dhe Durrësi kanë një distancë të metra, dhe cila është një distancë më e shkurtër se sa distanca nga Bari deri në pikën më të fundit të rajonit të Pulës, që është Santa Maria di Leuca. La città che sta alla punta della mia regione che è Santa Maria di Leuca. Takimi u përshëndet nga kryetari i Bashkisë së Durrësit Van Gjush Dako. Në të morën pjesë ministri Klosi, deputet dhe të ftuar të tjerë. Libri Kujtesa Erës është në tre gjuhë: italisht, shqip dhe anglisht. Della sua curiosità al popolo dell'Albania.